Ja, po jemi këtu sërish së bashku pas pjesës së parë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të ndryshimit të natës, më mbrëmë meriton edhe mirë se po i takohemi sërish këtu. Faktikisht do të shohim video spotin, pastaj do të kemi performancën edhe një kuti të cilën e kemi përgatitur. Bëhet fjalë për Albatrin Pusiqin, për këngën e tij të tretë, e cilën e ka qitë me 30 mars, ai e ka publikuar Tifala. Tifala është kënga e fundit e Albatritit dhe për më shumë detaje, faktikisht Albatrin do ta kemi këtu në studio. Ftojmë Albatrin dhe kur tulet do ta shohim kutin e fajtit. Përshëndetje Albatrit, mirë se erdhe. Mi se erdhe, urna. Atëherë, para se flasim me Tifala e Krejto, Albatritin, literatorin dhe pozicionohet, kemi pa kutin edhe kthehemi sërish në studio. Gjëja e parë që e ke bërë sot kur je zgjuar. Këm botësh. A me ndonë se je i bukur? Nuk për di. Kush kishe pas dëshirë me qenë? Vetja. A ke mbyllë ndo njëherë femna në WC? Garant. A je në gjendje me vra për dikendë? Prishtina apo Tirana? Dyat. Çka urren te vetja? Bona nervoz shpejt. A je pendu ndonjëherë në jetë? Kur? E, pra, ky ishte fajti i cili u përgjysh në kuti, Albatrit, mirë se erdhe, mirë se pëtakohemi, kujt t'ja fale, qka i fale? Ok, ti kena po, mirë se gjitha. Mirë se gjitha, mirë se gjitha, mirë se gjitha, falderet shumë bërtesë. Mirë se erdhe. Kujt t'ja fale? Qëta që të me thonë vesh grus? Qështë më të shkën një të marrë të zore? Mirë, shumë, mirë, kështës. A je halon mujë në mjaltit, a ka kaluaj e pa? Ta që ka filluaj mujë i përfundimit mjaltit. A ju më se vë thonë ratë? Ka njësi mujë tjetër. Se përshka e se i kesh largu një 6 kg, për mdohet. A din që ka ndohë, kënë që të më ndohë dhe kunder, ta kur të mardohë, e shumë pak vetën, a vërten? Pakull shumë, për shta që akum njësë më ngrejë. Ke i nuk, apo trupi. Brapa e kemi, po e dëgjojmë kangën Tifala, kangën e fundit, projektin e fundit të Albatritit, po edhe po e shojmë edhe videoklipin. Faktikisht, kuer mi qëtu në Prishtin, mi në qender, në dërtesa, po? Po, këto është për mi të gronde të kush. Shirë në Europa Prishtina, shtetit Prishtinës. Me klarinet, me sënë. A ka qenë kjo Albatrit projektin me cilin ti këtë është para parë kesh mu përgadit për vera veç erdhe? Ashtu? Një farë njërë edhe veç erdha, se për verë është një kohë tjede shka marë. Po, për verë, po dëftasim për ta pakës babon. Shta shena në vjeshtë, po fullëm për vjeshtë. Okej. Kjo ka qenë një kohë, me thonë që vje mundu jo ta që asë nështan në kohën kur lansonë edhe shumë klip ose që me qeni parë njërë një sezonë ose diqka. Kongre në këmë post gatshme, kështu që me ndova që kjo ka qeni dështat dhe kohët dhe kohët e që ta lansaj. Me arsola, mesajji Kongës cili ka qeni? Po mesajji Kongës është me këshyrë këmë për dojmë, këmë për dashërojmë, këmë për vazhdojmë jetë ose paga shumë kjo është mesajji. Me kërkesën të nda, po? Me direktivat paka shumë, nështë ta i këtë regu që ka pëdën, a e të ka e... Unë në jakëm dhëmë paka shumë nështë ta një ide, a e tani e ka lënu që dojnë. Qa ka ndryshe kanga ti fala prej kangve tjera dhe qa ka ndryshe Albatritin këtë kangve në re? Nuk është meriton që e më largun nështë ta shumë prej stilit që kam post ma herët. A më vrejta diçka, pak më ndryshe. Pak, po, pak, pak, diçka më ndryshe. Stili. I ka vrejt që atë shto telat e armaturën, shto. Posht, edhe autostratën. Që të pak më ndryshe. Okej.
Kjo është domethënë projekti jam i fullit, është pëlqy domethënë nga fansat. Edhe është pak më ndryshe, po e thutë sepse ka shku pak ndashta ka zhanri pak më popullore. Po, se nga ato që i kam pas më herët dhe që do të sjell. A kemë vazhduar me të njëjtin ritëm? Në qistel, në varët që përkongësht, gjithmonë nëse është konga e mirë, pse jo, nëse është e kapshme, nëse pëlqyshme për... Unë i thopë e peni që të kongë verës në përdas ma paka shumë me rejsh densin, a? A ka qenë pikrish kjo një prej... Kër e ke mendu, kër e ke bu kongën, e ke mendu që okej që kjo për verës, shumë mirë, sepse me dasmar me qenë një angazhum. Po, jënë edhe për dasmar, është kjo edhe është për mbrëmje rinore, për shembull. Mbrëmje të ndryshme që bëhen në përvendet të ndryshme të qytetit të Kosovës. Mundohem që këngë t'i bëjmë që muj me i këndu edhe live. Edhe arsyeja kësaj këngë është që jo mundu t'i fala, pak a shumë ta këndojnë edhe publiku. Një refren pak i kashëm, që u kam qenë tash në koncertet, dhe më thamë pasi që është lansu dhe konga, refrenin e ka të këndu me mu dhe ishtë, aty është shihën klikime dhe vërteta një fatire. Jo, se po shihën edhe pas edhe kjo klikime, ka pas. Nështë të pot me të nkry, ti fala, ti fala. Për mi një shenë, gjatë gjithë kohës, dhe më thamë pot mbet në nkry. Kure përmene që e kësë gjithë kongën edhe për me këndu live, si duket shumë e ma shumë kohëve të fundit, këngëtarë, ata të cilët e kanë edhe potencialin, po preferojnë me këndu live. Nuk po flasë vetëm në dasma, po edhe në mbrëmje të cilat, apo në për koncertat të cilat bojnë në qytete dhe qytetës atërshme të Kosovës e shqiptarisë. Sot mas shumë të është ajo që kërkohet për live. Në varë, do me thonë edhe prej zhanërit, në varë, edhe këngëtore se shfarë ka zgjedhë. Po është puna se unë 100% mbrëmje, kudo që jam, gjithmonë jam live. Asë njerë, do me thonë, nuk ka qenë që këmë bo me playback ose dhe shka. Sa jenë gjendje me majtë krejt natën live? Po më varët. Me ora, e ke këshyrë, kur u kanë aji maksimumi ju që... Do asë ma fillon zakonisht për shambull, po marë. Në pitet dhe në ora 2. Po ato janë edhe me pauza, me kështu, po është pa probleme me mojë edhe ato. E mojë të në sa orë. A e ke pas presionin, se kështu do është adhe mulitet e lajve, presionin e prindve faktikisht, jo ata ty që t'kanë një presion, po të pas parasysh që të dy prind këndojnë lajve. Edhe dhjet zëri tyre i përqyre edhe si e merë audiencën edhe publikun edhe ku dhe që është a hengon me vete. A e ke pas të impresion edhe ndjenë që qa që se unë dalë me knu playback, mos nina ma pak nështë ta i vlerësumë, jo vetëm nga audiencëa, po edhe nga print edhe nga vetë vetja, nështë ta mos me ullat standardin. Nuk ka qenë do shta jo, po është puna se Laudin unë vetë kom deshtë, edhe kur kam posë, do me thonë, do shta edhe një farë njërë të ashuj, se kondicion du me posë për këtë punë. Fështrimet e te për ta, që i kom po vazhdimisht, kom deshë gjithë mund të këndoj live. Është edhe zhandri cilin e këndoj unë, ta shumë ma i rësë këndojt live. Kështë që me dollë me atë zhandri playback, pak është, do shta ju arsysh me të publik. Sa gjenë defekte, Bobi edhe mami, kur ti performon live, edhe a jënë të knaqën me Albatritin si në konceptin profesional të muzikës? Prind asë një herë nuk jenë ndështë atë nashin në qatë, ata gjithmonë kërkujnë ma shumë. Lytin ma shumë. Po puna që ata i kam dy kritikë shumë të fortë, sëpse janë s'ken që 30 vita ma shumë. Ti shuj një farë mënyrë dy mësus në shpikon. Edhe zdo gabimi vogëllë se diçka naj, një intonim që thojnë në kongë se diçka të bënë, është gjithë mona ajo që më thëtë bënë kështu, si kjo ke pak kështu, këto do të kështu, këto do të ashtu. Kujdesi gjithë mund do të me qenë, performim live, po ti shkon me bateria e këshumë shtimi që më shumë. Nuk ka. E që ka gjithë, tash me qenë se dhe statusit ka ndryshu, a ka ndryshu mbrëmje të tua, qasja jo të ndryshu, a ka ndryshu në isana jo? Jo, është familjar për vina, se. Jo, Alaudin është situata pak ma e vund, është një varë mënyre. Po koncertet janë po ato të cilat kanë të shenë me atë. Po ndoshta është që jo marrë për tashe statusi ka ndru, është pak ma ndryshë, është të shojnë pak me një sy tjetër, ma shumë përkohet. Po qësh po të shojnë, barë po mi të vëzë me ditë, ti qësh pe perceptën që ata qësh po të shojnë. Momenti që të këshirë kështë e... Shtë ta shajë tjetëra. Shtë shëndetit. Po, është do më thonë që të shojnë me qatë sy. Po tash kërkohet performimi ma shumë. Performimi,
se qysh do më thonë ti vepron, qysh këndon, se sa e bën atmosferë, veprimet e tua, vallëzimi që e bën ti është më shumë kërkohet tash kjo. Apo të marrin Albatrit si njëri më të pjekur prej momentit që je martu. Burr tash. Burr. Si momentalisht. Kur ti unazën e momentalisht burr. Sdejsa të bota e marrë e vjetër. Unë ozëm të ligë. Nuk e thëmë mundanisht se pak më kanë poj gjishtë, atë e ketë u metë një ditë. Kështë e lukë dorën në bravë. Edhe se i paske u pësa kila i kjo u pësa. 6 kila. Apo të logaritin ma të pjekon? Paj, kështu ma të pjekon kërë po rrinë djelë, po. Se kështu. Ma të rëzgjitun ashtu i vjetë. Është, kur ndërën status e thala, Alaudini është pak ma ndryshe, të shojnë pak ndërështë pak ma ndryshe. Se jenë dhe pyjtje tjera që është diru e da, është pak ma ndryshe. Po, për gjithësia më ndu gjithmonë t'jem serios. Si do qofë kjo ty në mod muzikë nuk ka ndiku asë në zhanërin tënë, asë në stilin, asë në duke, asë kur gjë vazhdo me shëndru ashtoj. Ajo është ka të gjithë me u lidhë pas kongës t'i fala, që po e shojmë edhe këtë mrapa, edhe do t'a dëgjojmë pak në fund faktikisht, fund të emisionit duke performu. Prapë, je duke sjellë një kongë me 3 dotësat faktikisht. Ashtë kjo projekti i radhës që këme qenë, pëndo t'a zbulova, po... Jo, nuk është puna se zbulove. Ta shka me zbulove. Po, dhe djetë dhe me thonë projekti i radhës që dhe të realizohet në studio 3 dotës, ku dhe të realizohet Kledi Bajiti që është paketa aty në që është fillore, që i përshëndesë shumë. Do të vjen, ndoshta pak para verës, do të lansohet edhe ajo. E di që i premierën keni me posë jo. Shumë mirë, qëfar zhanërit do t'jatë? Ajo ka me qenë ma ndryshës se kjo shumë. Po se përmendin fillim, që s'ka me qenë e njejë. Ka me qenë ma ndryshës sepse stili i muzikës, ka me qenë ritmikisht tjetër, ka me qenë është ma zbavice, dhe me thonë, veç një sample, e reggaeton dhe i dikon ka më kone. A po, a të pëlqen, a po të pëlqen? Aje që a keni ide që tash, a keni qizu, a halojnë fazën e demos? Halojnë fazën e demos. A fazën e demos e dini ju që në bryshojnë 10 herë dheri sa të vjetë ajo faza përfëndintare. A ki para prakisht në kokën tonë në ide qka dënë me shpallos dhe në i tekst? Zakonisht të 3 dotësat, kur jam studiet e ata, aty në vim vesh mja shpallos pak një ide. Në 20%, 70% të të lemu të njaj. E kjo ka qenë, dhe më thonë, paka shumë që, po shumicën e ide se kam posa ta. Shumicën e ide. Që krisit në qka. Tekste në obo, ka obo tekste? Tekste jo, alo. A ke vendos kujtë kemi a besu? Në nga shkur tekstin? Krejt ataj përfundojnë gjitha. Krejt, krejt. Krejt prej të rejnë gjitha. Do me thonë, kënacia, mos me umarë me shumë ashtu vështirësi që bohën. Po është mirë se, kur është një produksion të ashtu një farmënyrë dhe një studi që është i kompletu, me gjitha është shumë edhe shletin për neve. Sepse nuk me ndonë dhe është ashtu atë edhe për tekste, jo du të me bohë këto, jo du të ato. E ki të servu me gati. A keme vazhdu më marrë me muzika, keme adhon vetit nëj paus të vogën? Pushim për bavallara? Keme vazhdu me punë. Po, asë njerës ka me mungu për kushtimi, daj vojzës time. Asë njerë. Apo merë? Ndoshta ka me pos të që një mini pauzë është. Mbarësisht se qysh e për cjela dhe shëndetje dhe që ato. Se fëmija për murrit, i pota ma herët edhe tre kolekte mi që i tregojnë ato. Edhe ka me posë ndështë pak pauzë të vogër, po të të përkushtohëm dhe të vazhdojmë gjithmonë me projekte të reja. A po merë këshila prej... Aja ka mundohëm veç vullnet ma shumë. Prej babit edhe mamit, se ata paka shumë e kanë kalu këta që ti kime kalu. Po dhe që kanë kalu me treti edhe një. A po merë këshila, po fola, po thu që është duhet mja bo. A kanë kushtu ty kohë babit edhe mamit kërë e kanë bove? Po, jo veç mu, po dhe 2 motra fëmija që i kanë. Normal nëse një princip për kushtohet fëmijës dvetaj nuk është njëri për mu. Për shkaj po thonë të thime, pëse normal a ju dhije. Për ato, deshta me thonë që, për shambull, nona em, Merita, ajo ka sakrifiku shumë për neve. I kanë dalu, dhe me thonë edhe turneje jashtë vendi që kanë posë atër kur kanë shku në koncertë të tregonë edhe babi dhe mami që kanë qëndru nga një mujë. Po. Edhe ajo i ka anullua të gjitha, pa morë parasysh, kanë thonë me rëndësien fëmit, edhe ka sakrifiku një farë njërë shumë për neve. Është fati një që... Gjithmonë njone ka posë, ka qenë dispozicion me neve. Po, vrejt edhe edukata jote,
jo që e këto, po po ta thon, sinqerisht, edhe është knatësi ta dini që është mundësu që me shku mu këthy, janë aeroplanat, edhe turnejt. A, turbora s'ka një këzistu aeroplanat, jo, që ka qenë shumë marë komplikume, ka një kushkar konkurrë, ka shku ka 30 dit, e vërtet shumë. Mirë, atër, kej që ka uroj është një shëndet mirë për vajzën, sukses e ty e dhe ti falë shumë dashuri. Pa tjetër, se zë dashuria në mbush me plët energjia jetë. E për fond, dhe ta dëgjojmë pra ti falë edhe Alba Trejt Muqiqi, presim sërish me kohën gën e re. Falinderit, shumë për ftesën gjatë. Falinderit shumë. Kam gjur, lajka mos me ba, nëse zdo me zemër, zemrën keme vra. Po ti mi disnesh, nuk le vet për fjall, erdhe apo shkoj, s'ka mos qa me t'fall. Se kejt, ty ti dhash, vetëm ty ti dhash. Se kejt, ty ti dhash, vetëm ty ti dhash. Ti fala krejt, po jo s'ja paska vrejt. Ti fala krejt, dashni s'ka me rejt. Ti fala krejt, po jo s'ja paska vrejt. Ti fala krejt, dashni s'ka me rejt. Se kur them unë jo, s'kep se me mullur. Po ti mi disnesh, nuk le vetë për fjall. Erdhe apo shkoj, s'kam